Kosova nuk duhet afrmoj asociacionin edhe pas kërkesave të një pas njërshme të ndërkomtarve. Kështu e shprehur analisti politik Gani Qari, cili thot se është imponuar situata që kryeministri Edin Kurti deshi apo nuk deshi të afrmoj këtë, në mënyrë që t'ja heqin PDK-s dhe LDK-s fajsine në shkrimit dhe miratimit të zajednicës. Duke pasur parasysh faktin e trisht se edhe në gjykatën kushtetuese njëjtë se në të gjitha gjykatat e kalbura vendore janë vendosur të gjithë gjyqtarët e favorizuar nga klani Pronto dhe partitë e inkriminuara të cilët të ndikuar nga mafia politike e Prontos me qëllim që formimi i zajednicës të thyhet në dorë pikërisht Edin Kurtit si kundërshtari më i madh dhe të shmuar dhe përfundimisht të imponohet atij personalisht dhe qeveris Kurti edhe nga faktori ndërkombëtar që zdeshi vet ai ta formoi asociacionin për t'ja hequr PDK-s dhe LDK-s fajsinë në shkrimi dhe miratimit të zajednicës bashkë me listën serbska në kuvend bëj thirrje publike që as para, por as pas zgjedhjeve, madje edhe në asnjë kohë, Kosova jo vetëm që nuk duhet ta formoj, por as ta proceduaj asociacionin si ngrehinë serbe në Republikën e Kosovës, thot Qari. Ai shton se Serbia përmes asociacionit do ta rrezikonte që të gjitha kohëve, dhe në rastin e çfarëdo ndryshimi sa do të vogël të situatave gjeopolitike në rajon dhe botë, edhe rrezikonte ushtarakisht ekzistencën e shtetit të pavarur të Kosovës. Në dy është fakti se edhe po u formua asociacioni Serbia kur nuk do të pajtohej me kompetencat as funksionin e tij, dhe gjithmonë do të kërkon të zgjerimin e kompetencave shtesë, si dhe do të përdorte ato qëllimisht si vegël për realizimin e orekseve të veta territoriale në kohë paqeje, duke i dhënë vetes të drejtë për ndërhyrje të vazhdueshme në çështjet e brendshme të rregullimit shtetëror të Kosovës, ndërsa në rast turbullirash rajonale apo ndërkombëtare edhe të zinte shkas për okupim ushtarak në emër të mbrojtjes së asociacionit dhe të minoritetit serb, si element etnik dhe territorial për kolaborimin e tokave më etike të vendet tonë dhe shuarjen e ekzistencës së shtetit të Kosovës, shprehet ai. Analisti pohon se e keqja më e madhe që ka mundur të ndodhë te shtetit të Kosovës pas çlirimit nga Serbia është pikërisht asociacioni i qeshtësisht në shkrimi dhe miratimin në kuvendi zajednicës kundër kushtetuese një etnike serbe nga partitë e inkriminuara. Kosova duhet të tregohet e gatshme të paguajë çfarëdo çmimi dhe përveç formuleve të njohura ndërkombëtare për mos zbatimin e marrëveshjeve që rrezikojnë funksionalitetin e shtetit të Kosovës, të shfrytëzojë dhe të drejtën e vet si shtet për tërheqjen ose suspendimin e një marrëveshje ndërkombëtare të Republikës së Kosovës, vendim që në bazë të normave universale të së drejtës ndërkombëtare, përveç atyre të parapara në paragrafin 1 të nenit të këtij ligji, mund të merret edhe nga presidenti apo presidentja vendit me iniciativë personale ose me rekomandim të qeverisë së Republikës së Kosovës, dhe me dojë mos një krijes kaq të rrezikshme brenda për brenda territorit të vendit tonë si asociacioni kundër kushtetues një etnik serb që në vëmësi do të përcillej me rrezikimin e ekzistencës së shtetit të Kosovës, Kosova përfundimisht duhet dhe është në të detyruar të thotë jo dhe një si Kroacia ku edhe pas lufte jetojnë dy herë më shumë serb, se në Kosovë ti ofrojnë minoritetit simbolik serb një këshill nacional, në mënyrë që për vetëm disa mira pjestarë të kësaj pakice kaq problematike, të mos vjet në rrezik gjithë eksistenca e vendit dhe pashtimësia shtetit të Kosovës, thekson ai. Si pas ti vendimi për hedhjen poshtë të asociacionit kundër kushtetues një etnik serb duhet të zbatohet me duhet mos edhe në analizat brillante të analistit amerikan me renome ndërkombëtare dhe profesorit të mirë njohur të Universitetit John Hopkins, Daniel Server, i cili ka pohuar publikisht se përmbajtja draft statutit të asociacionit të komundave me shumicë serbe është mjaft e ndërlikuar, kur dihet publikisht se kompetencat ekzekutive të kësaj ngrehine serbe fillojnë qysh të pjesa draft statutit për mbështetjen financiare, me të cilat asociacioni ka të drejtë të financohet drejt për së drejti nga Serbia, pa kaluar fare përmes institucioneve të qeverisë së Kosovës, dhe kjo është vetëm një nga dispozitat që parashohin kompetencë ekzekutive për këtë mekanizëm të rrezikshëm brenda vendit tonë. Thënë shkurt të troq, asociacioni është një lloj republike serbska që siç ka nënvizuar dhe vetë profesori Daniel Server, derisa qeveria Serbisë përmes asociacionit të komunave me shumicë serbe mund të ofrojë shërbime shëndetësore dhe arsimore për serbët dhe serbisht fulësit brenda Kosovës,
Vetë draft statuti e asociacionit ka kompetence ekzekutive dhe si organ kompetent, jo vetëm në fushat e përgjegjësisë komunale, por dhe në gjatësinë e gjerësinë e shtrirjes së sipërfaqes territoriale të këtij mekanizmi të rrezikshëm, mund të miratojë jo vetëm vendime dhe deklarata, por të autorizojë rregullore dhe nxjerrësime brenda shtetit të Kosovës. Pra, dispozitë të cilë vërtetojnë qartë kompetencat ekzekutive dhe canon hapur edhe në këtë formë, suverenitetin e shtetit të pavarur të Kosovës, paharuar të ceket se në emër të realizimit të aspiratave të këti minoriteti problematik, asociacioni mund të kërkoj dhe shkëputje nga Kosova dhe bashkim me Serbin, andaj përkundër qëndrimit të ndërkomtarve, kjo është ngrehin shumë rrezikshme, dhe një kërkes që pras një çmim nuk mund, as nuk duhet të lejohet në Kosovë, pohon ai. Qari potencion se sa i takon një marveshje të mundshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, edhe vetë populli Kosovës, shumica e qytetarëve të vendet tonë, se që janë shprehur në vijë mësi, duan dhe pranojnë një marveshje dypalshme me të cilën Serbia do ta njihte shtetin e Kosovës si vend të pavarur e sovran, brenda kufive të vet aktual dhe antarësimin me të drejtat të plota në organizatën e kombeve të bashkuara. Duke qenë se së shpejti SBA do të kenë një udhëheqje tjetër, si dhe Bashkimi Evropian një shefe të re në krye të politikës së jashtme, përfshi edhe emisarin e ri të Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Kosova tani dhe në të ardhmen duhet të tregojë forcë kuraj, të shmanget apo edhe të mos e pranojë një marrëveshje të keqe që imponon bosnjëzimin dhe formimin edhe të një jashtëquajtur Republike Serbska, formimi të cilës do ta siglonte përfundimisht edhe ndarjen dhe shuarjen e vazhdimësisë të shtetit të Kosovës, të arritur pas qindra vitesh rrëbërie e majhë shumë gjak, përpjekje dhe vuajtje titanike të shumë brezave shqiptare, ndër shekuj dhe vite, përfundon analisti politik Gani Qari.